Hi. Nëni isha folet në Kosovë, që sa mi isha për folet, që sistema kom qërë? Hajde të afër të afër! Që isha folet në Kosovë? Po me pas doshtë në qashtot në mod, ti isha konë, adek se? Ju qëllën! Ju qëllën! Je shumë i mirë. Wow! Oh my God! Prek ma shpirti. Ma shumë najës, kom luftu për që ditë. Bravo! Kom punu shumë për me mritë që këtë ditë që më mjoft njerëzit. Kush më shtu? Fender, Madein, Suareka. Dita fkjën e shefit dhe pak ma këshë që unë me si shakun. Përshëndetja. Ski pak si dorë kona? U, shabafol, kësit dizel. Apo, rëgjër në pak?